moderador e aqui era tido de Luiz ele desejava me bar e amber brinder per herte bar, e vogla a dure luna mar e ele ca ardor na ied, cangtaris codran dita na sodme candar mendiexid nha foto te ambel me vaisen a ti. Ishtrir në shtret duke përqafuar dhe puthur të voglin e ti, artisti i ka mbuluar me dorë fytyrën lunës duke mbajtur të fshet imazhin bukuroshes. Kujtojmë që këngëtari ka treguar se vajza i ka ngjarë atij në tipar dhe jo Chiara Titos, megjithse Luna është akoma e vogël për të kuptuar se tiparet e cilit print ka trashëguar.